Përshëndetje miq, vendosa ta ndaj me ju këtë video sepse përjetova një emocion të veçantë. Në mëngjes zbrita për disa fruta perime për vete, po edhe për tinë. Edhe normale që është shumë pak. Arrita fëmijëria sepse në telefonatën që pata mbrëm me tinë më tha, "Vot mamaja më djalë, shiko mos na merr në një koqe qershie të lagin gojën se ti bëjmë sefte." Po mi mama i thash sepse nëna ime është 82 vjeçe me dokumenta, mund të jetë edhe disa vite ka ta fiu që si ka dhe patjetër që kanë dëshirë t'ia plotësoj dëshirën. Edhe këtu të fruta perimet i pash një herë ova një sy dinjitoze dhe krenare, ose e thënë më saktë, gjithë fort rrinte koqja e qershisë. Ishte 32.000 lekë kilja. E po thash me vete, çfarë bëhet kështu? Mora mama në telefoni, thash, "Mama, koqja e qershisë është me 32.000 lekë. Lëre, tha mamaja. I mbeti i koqja e qershisë në gojë. Ndërkohë në krah, i vinte pjeshka dhe i thoshe qershisë. Po ku ke porë dhe ti o qershi, imagjino për mua." Çmimet lëvizin jashtë Rabëria i kanali Hormuzit. Dhe mund që është shkaku ai, se për shembull po shikoja domaten dhe kastravecin ose sallatori, siç i themi ne nga Antona, ishin dinjitozë. Po kulur, edhe domatja, edhe sallatori. Mos të flas pasaj për sallatën. Kështu që ula kokën, mora disa koqeve, në i banane dhe dinjitozë për në shtëpi. "Mama, mos u mërzit, sa t'ulet koqe qershisë, patjetër që do ta lagim gojën."